Dy moshet e Akademisë së Vllaznisë vijojnë të ruajnë rezultatet pozitive. Skuadrat kanë fituar në transfer ndaj një kundërshtari të vështirë si Shkëndija Durrësit. Ndeshja e parë ka qenë për ekipin e para të rinjve. Ndonse me një rezultat minimal, Kuçeblut të drejtuar nga dyshi Alban Volume dhe Nikolin Lekaj kanë fituar 3 pikë shumë rëndësishme, fal fitores 1-0. Pas ndeshjes Volume është shprehur i kënaqur me lojën e skuadrës së tij. Ne jemi një ekip i cili duhet të pretendojë për të qenë një ekip kampion. Mendoj që në ndeshjen e rrallës me ekipin e Tiranës duhet të jetë detyra jona primore për të arritur objektivin përfitore dhe të arrim të hyjmë në play-off për këtë ekipet e para. Takimi tjetër ka qenë për të rinjt 19 vjeçar. Në fakt kjo përballje ka qenë e luftuar deri në minutat e fundit për vetë rezultatin që ka përfunduar. Vllaznia ka fituar 3-2, por në transfer duke vluar kështu kryesimin. Pas takimit zëvendës trajneri Ideal Lekiçi beson se skuadra do të jetë në nivelin e duhur, ashtu siç ka bërë gjatë këtyre javëve të kampionatit. Kalum një ndeshje të vështirë, që na dhan maksimumin. Dolën sukses këtë ndeshje që ishte rrallës për ne. Besoj që do të vazhdojmë rrugën që kena nisë deri titullit kampion dhe të japim Vllaznisë elementin e duhur për ecurinë sa më të mirë të ekipit. Kështu ekipi u 17 pas javës së 8 rëditet në vendin e 7 në kuadrin e 13 pikëve, 8 pikë më pak se ekipi kryesues Teuta. Ndërsa ekipi u 19 pas javës së 8 rënditet në vendin e parë në klasifikimin e përgjithshëm në kuotën e 24 pikëve me 8 fitore, e ndjekur nga Shkëndija e Tiranës po me 24 pikë.